Zënë se Hoxh që t'kanë shkruar dhe t'kanë thënë, Hoxh, s'ka problem, mund t'a kishin publikuar dhe me fytyrë? Jo, përkundra zepra ditën e djeshme, para se të nisëm të për emision, duke qenë në shkollë, sepse ne vazhdojmë për të kemë mësim me klasët e tjera, erdhëm në gjysma e maturanteve, erdhëm në mbështetje dhe në formë falenderimi për atë që ti ke bërë për ne. Na ke ruajtur kështu. Madje edhe prej prindërve nuk e di sa keni përcjell se kjo ka kanë gjallur reagime, por reagimet nuk i kanë pritur deri në këtë masë që të jenë pozitive, t'ju them të drejtën. Negative janë vetëm prej disa mediumeve dhe njerëzve mediokër që thash u pengon çështja e familjes. Ose disa për shembull që kemë disa njerëz nga cilët konkretisht, cilët kanë qenë këto grupime? Të mediave dhe thash ata që merren me ndryshime konkrete në çështjet të jetuarit dhe gjërat të tjera, pra që janë mëse të qarta të ju. Që janë larg familjes tradicionale, po thoni, pra ato medje që nuk e mbështesin familjen tradicionale dhe duan ta ndryshojnë atë? Ashtu duket. Pra, për këtë keni fjalën, apo jo? Ashtu duket se përndryshe të bëj një veprim unë ligjor dhe të vlerësohem se kam bërë shkelje, kjo vetëm medje nuk është, kjo vetëm gazetari nuk është, kjo vetëm profesionalizëm nuk është, kjo është primitivizëm, kjo nuk është demokraci, kjo nuk është Evropë. I ruan vajzat nga syri keq, ka shkruar një media. Ndërkohë nga ana... Unë nuk kam pas kohë se me mediat, vërtet kam kuptuar që mund të tallesh në çfarë do mënyrë që do. Okay. Ju ndërkohë Hoxh nga syri, vetëm nga syri i smirës së këtyre njerëzve që duan diçka më tepër, duhet të lëtëruan. Unë nuk kam pas qëllim një gjë të tillë, por sinqerisht tash e tutje për këtyre mediave, këto vajza duhet të ruhen. Qartë.